Kryetari Agim Aliu sot ka mirë pritur në zyrën e tij klubin futbollistik FC Kastrioti nga Gjermania. Klub ky i përbër nga futbollistë shqiptar të cilët jetojnë në Gjermani. Kryetari i klubit FC Kastrioti Bekim Beqiri u shpreh falendërues për pritjen dhe tregoi më shumë rreth themelimit të klubit. Na enimi vetin shumë mirë që kemi arrit pas disa viteve me orë këtu në Ferizaj si ekip, si klub. Është hera por që jemi si ekip komplet në një lojë miqësore. Dhe me thonë, na kemi qenë 2010, atër na ke pritë edhe këti këtu në Ferizaj. Atër kur një lojë ku kemi lu për kupë, po është hera por që ja kemi dolë me bo një lojë miqësore. Jemi falimderus, kryesis të FC Ferizajt, që është dojë mëshme, është kryesi e rejë. Na kemi fillu më njerë bashkëpunimin me këta, pasi që edhe jemi, si për thëtë të dhemni, FC Kastrioti, me thonë jemi shumica të Ferizajt. Me thonë, na jemi, egzistojmë, jemi formu në vitin 1993, është vërtet që aty në atë ku ka jetu edhe Gjevati në atë vendin të në Shtëmbru. Edhe prej asoj dite e dhej sëtë, kemi shku shumë me hopa në nga dalshëm, do shta po me hopa të sigurët. Jemi një klub i madhë, e i përfaqësojmë gjithë, është punojmë edhe me juniorë, këta janë një numër i vogël juniorëve s'kemi mujtë me morë gjithë, po i veshim me krenari fanelat e FC Kastriotit. Është klub shqiptar, po nuk i kemi mbyllë dyrët edhe për tjertë. Të me thonë të na janë të mirë se orët të gjithë nacionalitetet, pa më parashysh se qysh. Na i kemi këtu të ashtë prezent edhe të nacionalitetet tjera janë këta dy djemtë, që kemi mujtë këtë kone shkurt mjaftë siguru votimin për këto. Kryetari Agim Aliu tha se ndihet mjaft krenar dhe i kënaqur që këta djam po përfaqësojnë shtetin e Kosovës në Gjermani në mënyrën më të mirë. Ai po ashtu u shpreh se kjo është mënyra më e duhur që me anë të suksesit të këtyre djamve e shumë bashkëdetarëve të tjerë të deportohemi në botë. Unë ju përgëzoj juve për punët, për angazhimet, për gjithë ato që bani në diasporë. Tashmë diaspora është tërgjim dyshe, është tërgjim suksesi, është tërgjim diplomacie dhe është tërgjim i asaj shka na në fakt nuk mundimi ndëherë me prek edhe përkundër përpjekjeve të mëdhaja që kanë mund t'i pasim, kanë mund t'i kemi edhe sa dhe në tarmën si politikë, po kur politika nuk ka mund me deportu çdo kund dhe nuk do të mund as nesër me deportu çdo kund. Po ju jeni ata që deportoni çdo kund sepse mbi gjitha integrimi, jeta edhe puna e juaj e bën edhe të pamundur në të mundur. Edhe na vjen mirë që përmes këtij integrimi, edhe përmes kësaj shpërfaqje që ju jeni duke bë aty ku jetoni dhe aty ku punoni, aty ku veprani, jeni duke e tregu faqen e vërtet, tërgjimin e vërtet për atë që ka se cili qytetar shqiptar, po që nuk e ka mundësi në gjithë se cili ta tërgoj në vetën e ti edhe me komunikimin e ti, po ju jeni komunikimi i përhershëm. Unë kam qenë në disa për vizitave në Gjermani dhe në diaspor në përgjësi, por në janë ta shprej knatësi nga vizita e fundi që unë e kam bërë dhe që disa për tyre pisho edhe këtu. Dhe me të vërtet zemrat bëhat malë, ku është e suksesin tonë që është atje, ka herë suksesi i juvë që është atje, nuk është krejt i shprehur këtu, nuk është krejt i njohur këtu, është për shumë arsye, mungesë komunikimi, mungesë kështu e mungesë ashtu, por e që e kam parë është vërtet suksesi jashtëzakonshëm. Klubi futbolistik Kastrioti sot do të zhvillojë një ndeshje miqësore me klubin FC Ferizaj në orat 16:30.